Ja, përshëndetje gjithë mi, sot jemi në Portës të Madhe, kemi përshitur një vilë dy kaçe, e cila jemi mu te shkolla fiks, si mund ta shikoni edhe vetë. Shtëpia është 2000 metro katror bashk me ndërtesën. Ndërtesa është 125 metro katror, është rrëbërë prej një garazhdi. Kemi pjesën tjetër e cila është për të mbajtur shpendë të ndryshëm, ka shumë pemë trualli në këtë shtëpi, ke pjesë rushi, ke ullinj. Shkojmë pjesën brenda të katit të parë, kemi dhomën e parë, dhe është një ambient mesatar, kemi pjesën e kuzhinës, kemi dhe pjesën e banjës dhe një dhomë tjetër e cila shërben për mbajtjen e materialeve ose çfarë do lloj gjëje të mbani aty. Kemi dhomën tjetër këtu poshtë, e cila shërben për të mbajtur dru, nëse kemi stop me dru, siç është dhe shtëpia vetë me atë gjë. Kemi dy puse aktiv të pishëm, është pusi i parë dhe pusi i dytë, si dhe pemë të tjera në pjesën lart. Shtëpia është 2000 metro katror truall dhe është 125 metro katror ndërtim. Është me gjitha dokumentat e duhura, e certifikat pronësie, shtëpia është e pajisur dhe me kamera, siç mund ta shikoni lart. Kemi pjesën e balkonit. Kemi pjesën e dhomës së pritjes, e cila është shumë e bollshme. Kemi dhomën e parë. Kemi pjesën e kuzhinës, është një kuzhinë mjaft e madhe. Kemi dhe banjon, që është një banjo e madhe për pjesën lart. Shtëpia ka 3 banjo, ju theksoj. Kemi dhe pjesën e dhomës së tjetër. Siç ju thash, shtëpia shitet për arsye migrimi, janë 2000 metro katror komplet sipërfaqja e truallit, 125 metro është komplet shtëpia ndërtimi. Çmimi i kësaj vile është 160.000 euro, pak fare i diskutueshëm. Për gjithë interesuarin na kontaktoni në numrin e telefonit si dhe rrjetet sociale. Kaloshi bukur.